Thot Allahu Dhul Gjelal, duke përshkuajtur besimtart e mirë, edhe duke përshkuajtur munafikt që kanë, që ndin pesh në adhurime, u vinë rand adhurime, thot, innel munafikine ju khadiun Allaha wa hua khadiuhum, munafikt mundohen ta mashtrojnë Allahun e Allahu i mashtron ata. Si i mashtron Allahu munafikt? Për shembull thot, ata mendojnë se pa din edhe iman mujnë me marë pushtet, edhe Allahu jep pushtet. Pa din edhe iman mujnë me bo pasuni, edhe Allahu jep pasuni. Ata mendojnë se edhe i talin, edhe i përqeshen musliman dhe i dhejnë, ju me fejkë që ku kini mirisa poshtë. Na pa fejkë që ku kina mirisa naltë. Edhe ata mendojnë se me ketë mashtrejnë Allahun dhe i mashtrejnë besimtartë. E në realitet kjo është mashtrim i tyre se... Sa ata e marrin pushtetin, ama se fitojnë kënaqësinë. E para, e dyta, e marrin pushtetin, po çaj pushtet bëhet sebeb i nënshmimit të tyre në dynjë, para se me nënshmu Allahun ahiret. Sikur se ndodhi me Mubarekun, edhe me Bin Aliun, dhe sikur se ka më ndodhur me këtë Gaddafin edhe me tjerë si ata që janë. S'kan ku me shku. Kan mund nënshmu në dynjë para se mund nënshmu ahiret. Ata mendojnë se u kënaqën, bënën miliarda, kanë pushtet e vrasin, ka dojnë, e burgosin, ka dojnë, e lirojnë, ka dojnë ata. Mirë po, që ka ndodhi unë nënshmu në ata në dunjohë, para se mu nënshmu në këtë. Allahu i mashtronte, se u jep të pushtet edhe u jep të pasuria, ata meneshi se me ketë janë të fitue. Mirë po, janë nuk zgati shumë edhe u erdhë nënshmimi në dunjohë. Andaj kjo është mashtrimi Allahot për ta. O i dha kamu i le salat, i kamu kusala, edhe kur qoheshin me falë namazin, qoheshin me përtesë dhe dëmbeli. Shikoni, cilësia e munafikut është kur qohet me falë namazin me përtesë. Për muslimoni duhet me uqu me vullnet dhe energji, për me madhnu Allahun Zotin e gjithësis. Ju raunë në nësë, edhe këtë e bëjnë për me i pa njerëzit, jo me pa Allahu Dhul Gjelal. Nuk i bëjnë sinqerisht, për i bëjnë për syë e faqe. I bëjnë shkele shko veç se të shifet se ata e nuk e bëjnë një punë të mirë. Wala jethkruun Allah illa kalila, dhe ata shumë pak e përmendin Allahun Dhul Gjelal. Pastaj vazhdojnë ajeti tjetër dhe thot, mudheb dhe bin, ata kanë me të mes, nuk din ka me shku, a me shku në djath ka ata që janë të mirë, a me shku në të majt ka ata që janë që, la ilaha ula, wala ilaha ha ula, nuk janë asë me këta të djathit, e asë me këta të majtit, wa man yudlilillahu falen të gjdelehu sebila, se atë që e devion Allahu, se atë që e largon Allahu nga rrugë e ti, s'ka kush ja gjenë ati i rrugën e drejtë. Andaj njohja Allahut të sjellë knatësi, të sjellë lumturi, të sjellë gëzim në shpirtin dhe zemrën tonë, që nuk mund të fitosh atë pa adhurim dhe pa njohje të Allahut Dhul Gjelal.